Përshëndetje të nderuar televizionistë në revistën televizive të orës 20 ndër zhvillimet më kryesore do të ndiqni. Pas pak Shqipëria do të përballet me Spanjën në një ndeshje që do të hyjë në histori. Të gjithë shqiptarët në mbar botën sot i kanë sytë në Düsseldorf. Në rast suksesi, kontare shqiptare kualifikohet në 16 më të mirat e Europës. Pas pak publikohen dhe formacionet zyrtare të të dyja skuadrave. Partia Demokratike do të mbaj një protest në Tiranë në datën 12 korrik. Vendimi u morë në mbledhjen e kryesisë së partisë, ku mori pjesë për mes një lidhje Skype dhe kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha, i cili ndodhet në arrest shtëpie. Kryesia e Partisë Demokratike po diskuton dhe miratimin e një rezolute për bashkimin e partisë. Sa Vetgjitësi do të qëndroj në burg me vendim përfundimtar të gjukatës apelit që e dënoj me 3 vite për korupcion pasiv. Gjukata rëndoj akuzat në ishkër e bashkjakut, i cili një vit më parë, po registruar në zyrën e ti duke kryer mardhënje intime. Qendrat shëndetësore verore po përbalden me një fluks pacientësh, në vetëm 3 javë janë kryer mbi 8400 vizita. Një në 4 pacient është turisti huaj. Krej urgjencës kontare tha se 20 autoambulanca po qëndroj në gatishmëri në zonat me teren të vështirë. Ndajt nga jeta në moshën 76 vjeçare, poeti Agim Doçi, ai dha një kontribut të jashtëzakonshëm në skenën e festivaleve të këngës shqiptare, duke e kënduar dashurisë si jetës dhe atdheut. Agim Doçi do të kujtohet nga publiku edhe për një nga këngët ikon të viteve 90, E duam lumturin, e kënduar në festivalin e 27 të Radio Televizionit Shqiptar nga Pare Shevi Simaku. Këto dhe tjera informacione me njërë pasikës. Njërim tani më gjërësisht me zhvillimet kryesore të ditës, pas pak Shqipëria do të përballet me Spanjën, ndeshja e tretë dhe e fundit në grup. Ekipi Iberik është i kualifikuar pasi ka fituar të dyja ndeshjet e para dhe sot pritet të luaj me gjithë rezervat. Ndërsa Shqipëria kërkon një fitore që do të jepte kualifikimin për në 16 më të mirat e Europës. Në Düsseldorf ndodhet gazetaria e televizionit shqiptar Gerta Sako. Gerta, a janë publikuar formacionet dhe cila është atmosfera që ndihet aty? Na e përshkruaj pak, lutem. Po, formacionet janë publikuar, por përpara se të shkoj tek formacionet, unë ndodhem në këto momente në hyrjen perëndimore të Düsseldorf Arena, aty ku në orën 21 Shqipëria do të ndeshet me Spanjën, ndeshja e tretë në grup. Në fakt, ishte e pamundur, kërkojnë ndjes për sfondi, por ishte e pamundur në vëndet ku ka shumë tifoz për të lidhur drejt për drejt. Me gjitha të më vjen mirë që u vendosëm këtu, sepse pikërisht tu kaloj autobuzi i në majorant sot në stadiumin Düsseldorf Arena, si që kanë ndezur zjarë e flak të gjithë rrugët e Düsseldorfit sot, jam e sigur që do të durojnë spektakel edhe në shkallët e stadiumit. Përsa i përket formacioneve, po janë zyrtare tashmë, Silvinho ka besuar sërish tek formacioni kundër Kroacis vetëm me një ndryshim. Në kraun e djatë të mbrojtjes nuk do tjetë Hysaj, por do tjetë Ivan Balliu, ndërkohë që të gjithë të tjerët do tjenë formacioni pra i hedhur kundër Kroacis. Pra me Ajetin dhe me Gjimshitin në qëndër, me Mitaj në krahun e majt të mbrojtes, në mesfush Ramadani, Aslani, Qazim Laçi, në krah të sulmit do tjetë Nedim Bajrami dhe Jasir Asani, dhe në majt të sulmit do tjetë përsëri Rej Manaj. Si që mendonim të gjithë që ndoshta do t'ishte broja që do t'hidhe sot në fush nga minuta e parë, kjo nuk ka ndodhur, Silvinho ka besuar përsëri në këtë formacion vetëm me një ndryshim. Ndërko, përsa i përket Spanjës, ashtu si që kishte deklaruar edhe trajneri De La Fuente, i ka besuar forcave të dyta, ka bërë plot 10 ndryshime, pra janë 10 lojtarë të rinj, përveç Laporte është i vetmi që ka shpëtuar nga formacioni titular, që do tjetë edhe sot në fushën e lojës. 10 të tjerët janë pra forcat e dyta. Nuk e di se çfarë mund t'ju shpjegoj, këtu ka realisht atmosferë të jashtëzakonshme, por jo këtu ku jam unë, por pranë. Pranë stadiumit, sepse që më parë që një orë më parë filluan koret e para të shqiptarve. Edhe një pyetje të fundit me një përgjigje të shkurtër nëse mundesh. A i kemi gjasat që Gjermania të flasë sërish shqip pas kësa ndeshje?
pra e kam të kualifikimi. Të them të drejtën, Spanja është, Spanjën e kam përsëritur dhe ripërsëritur, Spanja është një nga favoritet kryesore për të fituar këtë kompeticion, është një ekip që vlen 1 miliard e 100 sa milion euro, pra ka lojtar vërtet cilësor, jo vetëm formacionit titular, po dhe ata të formacionit të dytë, kështu që patjetër do të jetë shumë e vështirë për ta mundur. Megjithatë, asgjë nuk është e pamundur në futboll, un kam parë një seriozitet të jashtëzakonshëm tek lojtarët, tek stafi teknik të bërë ndeshjen e jetës sot, sepse një rezultat pozitiv, një fitore do të na çonte automatikisht më tej, ndërkohë që edhe me 2 pikë nëse do të merrnim një barazim përsëri me disa kombinime, edhe pse janë shumë të vështira për të ndodhur, sepse janë 4 skuadra që duhet të humbin të katërta, përsëri ne mund të kalojmë. Ndoshta është hera jon. Mbase Shqipëria do ta kalojë këtë tur dhe pastaj janë 90 minuta, shpresojmë që të bëjmë mrekullin sot. Le të besojmë të gjithë, energjia pozitive ndoshta do të ndihmojë edhe djemt kuqezi në fush për të marrë rezultatin pozitiv sot kundër Spanjës. Faleminderit ju Gerta, ishim pra të nderuar rishikues në këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Düsseldorfi me kolegen ton ju Gerta Sakull. Nga ana tjetër, kryeministri Edi Rama përgëzoi kuqezin për rrugtimin fantastik që kanë bërë deri më tani në Europian dhe tha se të gjithë shqiptarët duhet të jenë krenar për të kontare. Rama ftoi të gjithë shqiptarët që ta shijojnë të ndeshje pavarësisht rezultatit final. Sot është dita e të vërtetës dhe për kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama, kombëtarja ka fituar Europianin e saj, pavarësisht fatit të sfidës me gigantët iberik të Spanjës. Në një postim të gjatë në Instagram, kreu i ekzekutivit shkarkon nga presioni kuqezint, duke vënë theksin tek ecuria fantastike e djemve të Silvinjos, edhe pse në një grup të konsideruar si i vdekjes. Askush nuk do ta besonte me mendje. Me zemër tjetër punë, që në ndeshjen e tretë të grupit në Euro 2024, Shqipëria do të ishte ende në loje që ndërkohë do të ishte e treta, jo e fundit, në atë që është quajtur botërisht si grupi i vdekjes. Eksperjenca shumë e madhe e rivalëve në dy ndeshjet e para bëri të sajën kundër nesh, se përndryshe pozicioni ynë sot mund të kishte qenë edhe më i favorshëm. Por ky është futbolli dhe çdo pishman i sotëm është eksperiencë për të nesërmen. Sot përballemi me skuadrën më të frikshme të grupit në një mision që në letër është 100% i pamundur. Por topi është i rëmbullakët dhe në darkë të 12 lojtarët kuqezi, ata në fushë dhe lojtari ynë 12 në shkallët e stadiumit, një ndër më fantastikët e këtij europiani, nuk kanë absolutisht asgjë për të humbur, por vetëm duhet të luajnë e ta shijojnë deri në fund këtë moment magjik që kanë krijuar vetë. Cili do qoftë rezultati i ndeshjes me Spanjën, kombëtarja e jonë re do të dalë me kokën lartë e me një eksperiencë shumë të çmuar në nivelet më të larta sportive, e cila do t'i shërbejë që të rritet, të fitojë besimin dhe personalitetin e domosdoshëm për të përballur me sukses në sfidat e këtyre niveleve, duke na dhuruar të tjera kënaqësi të veçanta si kjo e Euro 2024. Përballja Shqipëri-Spanjë do të luhet sonte në mbrëmje në stadiumin e Düsseldorfit, ku një fitore do të thotë kualifikim për në fazën e 1/8-ave, ndërsa çdo rezultat tjetër jep fund rrugtimit të skuadrës kuqezi në Euro 2024. Kemi lënë kështu pas atmosferës e prakndeshjes mes Spanjës dhe Shqipërisë, e cila pra luhet sonte në orën 21 në Düsseldorf të Gjermanisë, por të fokusuar më tej tek bloku i zhvillimeve politike. Kështu Partia Demokratike do të mbajë një protest në Tiranë në datën 12 korrik, vendimi u mor në mbledhjen e kryesisë së partisë, ku mori pjesë përmes një lidhje Skype edhe kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha, i cili ndodhet në arrest të shtëpie. Kryesia e Partisë Demokratike po diskuton dhe miratimin e një rezolute për bashkimin e partisë. Mbledhjen e kryesisë po ndje gazetaria e Radio Televizionit Shqiptar Anisa Kadesha. Anisa, fjala për ty. Është mbledhur sot kryesia e Partisë Demokratike, e para mbledhje që zhvillohet pasi gjykata u shpre për debatin e brendshëm të demokratëve. Në mbledhjen e sotme të kryesisë, demokratët vendosën që të zhvillojnë në datë 12 korrik në orën 20 protest kombëtare. Nën kryetari i demokratëve Luciano Bolci tha se në këtë protestë do të kërkohet lirimi i kryetarit të Partisë Demokratike zotit Sali Berisha, pasi ai sipas Luciano Bolci të mbahet në masën e arrestit të shtëpisë me një masë komplet politike pa akuzë
dhe e paprov, si kundër do të kërkohet Taboçi krijimin qeverie teknike. Në fakt në fjalën e tij kryetari i Partisë Demokratike zoti Berisha, në fjalën paraqitur antarëve të kryesisë Gabanesa e tij, ku ndodhet pranë në masën e arrestit të shtëpisë që për datën 30 dhjetor, tha se kërkesa e opozitës duhet të jetë konsistente për krijimin e një qeverie teknike. Zoti Berisha shpreh bindjen se me këtë qeveri dhe me kryeministër Edi Ramën, vendi nuk mund të zhvillojë dot zgjedhje të lira dhe të ndershme. Në mbledhjen e sotme të kryesisë është miratuar dhe një rezolutë që i hap rrugë bashkimit të mëtejshëm të demokratëve. Zoti Berisha ka kërkuar nga mbështetësit e tij të hershëm që të mos e shohin me skepticizëm procesin e bashkimit, por të ftojnë çdo lloj demokrati, çdo demokrat në çfarëdo lloj preferenca që të ketë ai për çështjen e leadershipit, për t'u bashkuar Partisë Demokratike dhe për të shkuar të bashkuar të gjithë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Pas mbledhjes së kryesisë, demokratët do të zhvillojnë ditën e premte, pra pritet që të zhvillojnë dhe mbledhjen e Këshillit Kombëtar në orën 18, ku edhe do të përcaktojnë dhe strategjinë dhe formën dhe e kësaj proteste dhe nëse ajo do të pasohet me protesta të tjera në funksion të përmbushjes së kërkesave që ata kanë. Falenderoj për gjitha detajet që na përcollën në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Qëndroi me zhvillimet në vend, ish-ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri u paraqit sot në strukturën e posaçme antikorrupsion, duke shënuar edhe daljen e parë për paramedjeve që pas lirimit nga burgu. Ish-ministri shoqëroi nga avokati i tij dhe qëndroi disa orë përballë prokurorëve. Sajmir Tahiri u thirr të hënën para prokurorëve të SPAK për një seancë që zgjat 120 minuta. Ish-ministri hyri në godinën hermetike i shoqëruar nga avokati i tij Max Haxhia. Por burimet operative sqaruan se Zoti Tahiri u pyet pa praninë e avokatit në seancën e antikorrupsionit. Sipas njoftimeve, Zoti Tahiri u pyet nga SPAK mbi hetimin pasuror të nisur ndaj tij dhe familjarëve. Ish-ministri mësohet se u thirr nga struktura antikorrupsion në cilësinë e personit që ka dijenin mbi hetimet rreth tij. Edhe kur doli nga zyrat e prokurorëve, Zoti Tahiri ruajti sekretin hetimor duke mos dhënë asnjë detaj. Në çfarë cilësie ishit për të dhënë deklarime? Ish deputeti i Partisë Socialiste pohetohet për disa transaksione të kryera nga familjarët e tij. Për këtë hetim në pyetje është marrë edhe bashkëshortja dhe disa biznesmen të njohur në Shqipëri. Sajmir Tahiri u dënua për shpërdorim detyre me 3 vite burg, ndërsa akuza se ishte i përfshirë në trafik të lëndëve narkotike u rrëzua nga gjykata. Sa të gjithë si do të qëndrojnë në burg me vendim përfundimtar të gjykatës së apelit që e dënoi me 3 vite për korrupsion pasiv. Gjykata rëndoi akuzat ndaj ish kryebashkiakut, i cili një vit më parë u regjistruar në zyrën e tij duke kryer marrëdhënie intime. Gjykata e posaçme e apelit dënoi me 3 vjet heqje lirie ish kryebashkiakun e Kuksit Safet Gjici për veprën penale të korrupsionit pasiv. Gjykata rëndoi akuzat ndaj Gjicit dhe ndryshoi nga shpërdorim detyre në korrupsion pasiv, duke prerë shpresat e ish kryebashkiakut që kërkoi pafajsi. Ndryshimi i akuzës u bë edhe për Alma Kaçin, e cila ishte protagoniste në videon intime që u shfaq një vit më parë. Kaçi u dënua për korrupsion aktiv dhe dënimi që mori ishte heqje lirie për 12 muaj. Por ajo, megjithatë, e ka përfunduar dënimin sepse vuan te masën e arrestit shtëpiak, duke nisur nga vera e vitit kaluar. Nga hetimet, prokuroria dhe më pas gjykata arriti në përfundimin se Safet Gjici kreu marrëdhënie intime me Alma Kaçin, duke i premtuar kësaj të fundit dhënien e një projekti në bashkinë e Kuksit. Departamenti Amerikan i Shtetit publikoi raportin vjetor mbi trafikun e qenieve njerëzore në mbar botën. Në këtë raport të publikuar nga sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken, është matur niveli i përpjekjeve që bëjnë qeveritë në 188 shtete kundër trafikantëve apo në mbrojtje të viktimave nga ky trafikim. Shqipëria u rendit edhe këtë vit në grupin e vendeve të nivelit të dytë që bëjnë përpjekje kundër trafikimit të qenieve njerëzore, por standardet kundër këtij fenomeni mbeten të ulta. Vendi ynë u vlerësua nga raporti vjetor i Departamentit Amerikan të Shtetit, një raport që u prezantua nga sekretari Anthony Blinken. Në raportin që monitoron 188 shtete, thuhet se rreth 27 milion individ në të gjithë botën janë të shfrytzuar për punë, shërbime dhe seks komercial. Nëpërmjet forcës mashtrimit dhe detyrimit, këta njerëz, thot raporti, detyrohen të punojnë në fusha dhe fabrika, në restorante dhe banesa. Për Shqipërinë, thot raporti, qeveria ka dëshmuar përpjekje të përgjithshme në rritje krahasuar me një vit më parë. Por shtohet se megjithatë, qeveria shqiptare nuk i përmbushi standardet minimale në disa fusha kyçe. Qeveria hetoi, thot raporti, në mënyrë të qartë më pak krime që lidhen me trafikimin, ndoqi penalisht më pak të dyshuar, si dhe nuk dënoi asnjë trafikant për të dytin vit radhazi. Po kështu konstatohet, thot raporti, se policia dhe prokurorët e rrethëve
nuk kanë përvojën dhe specializimin e duhur për të hetuar dhe ndjekur penalisht rastet e trafikimit dhe sa autorët e dyshuar janë dënuar për krime më të lehta si shfrytëzim prostitucioni në vend të trafikimit. Raporti i Departamentit Amerikan thot se qeveria shqiptare nuk kontrolloi vazhdimisht atë pjesë të komunitetit që potencialisht mund të jetë viktimë trafikut, si emigrantët, azil kërkuesit, komuniteti rom dhe egjiptian, si dhe fëmijët. Ka vetëm 3 javë që ka nisur zyrtarisht sezoni turistik dhe qendrat shëndetësore verore janë përballur me një fluks prej mbi 8400 vizitash nga pushues vendas dhe të huaj. 23% e shërbimeve shëndetësore janë marrë nga turistët. Sipas Jeta Dedës, nga operatori i shërbimeve shëndetësore, 150 raste janë referuar në spitale, ndërsa Skënder Brataj nga Urgjenca Kombëtare thotë se 20 autoambulanca qëndrojnë të stacionuara në zonat me terren të vështirë. Mbi 8400 pushues vendas dhe të huaj kanë kërkuar ndihmë pranë 34 qendrave shëndetësore verore që nga fillimi i sezonit turistik, sipas të dhënave që ofron operatori i shërbimeve të kujdesit shëndetësor. Në totalin e shërbimeve, 23% e zënë ato për turistët e huaj, të cilët janë asesuar në të gjitha nivelet. Kemi një fluks të shtuar në fakt të kërkesave, janë mbi 8400 vizita të kryera, që zonat që kanë më shumë fluks të shtuar kanë qenë Velipoja, Shëngjini, Plazhi i Durrësit, Golemi, Orikumi. Këtë javë mund të flasim për 23% turistë të huaj në total nga ata të cilëve ju është shërbyer pranë këtyre qendrave shëndetësore. Për ndihmë të specializuar drejt spitaleve, Urgjenca Kombëtare ka pozicionuar 20 autoambulanca, të cilat rrinë në gatishmëri. Kuptohet që numri i popullsisë do të jetë shumë herë më i madh, ku infrastruktura nuk është ajo e dhura e përshtatshme, zakonisht ka një rrugë vajtje dhe dalje, për të arsye i lëm në pranë këtyre qendrave me personel me qëllim që të mbrinë sa më shpejt tek aksidentet që mund të ndodhin. Kemi 50 referime në Urgjencën Kombëtare dhe 107 për spitalet rajonale apo bashkiake. Sipas operatorit, shërbimet kanë përfshirë edhe ndërhyrje të vogla. Mbi 1400 vizita të kryera kanë qenë ndërhyrje, mikrokirurgji. Për shkak të fluksit, operatori ka kërkuar Ministrisë së Shëndetësisë të shtojë edhe një qendër shëndetësore në Verilindje me qëllim mbulimin e nevojave të pushuesve. Sot u zhvillua edhe provimi i fundit i maturës shtetërore AI lëndëve me zgjedhje, ndërkohë Ministri i Arsimit njofton rezultatet për gjuhën shqipe dhe letërsinë. Provimi dhën më herët më datën 10 qershor. 28.000 maturantët në mbar vendin i dhan fund rrugtimit të tyre. Lënda me zgjedhje ishte provimi që përmbyll maturën shtetërore. Ata janë drejtuar 124 qendrave të ngritura për zhvillimin e këtij procesi për të testuar njohuritë e tyre. Me përfundimin e maturës i pret një tjetër kapitull i ri. Pas statusit të nxënësit do të marrin statusin e studentit. Teksa lënë ambientet ku ju nështruan testimit të fundit, pas 2 orë e gjysmë në fytyrat e tyre nuk e fshehin emocionin. Lënda me zgjedhje nuk ishte provim edhe aq i vështirë, ndoshta edhe për arsyen se kjo zgjedhje ka qenë në dorën e tyre. Po kishit zgjedhur ju? Biologji. Pak i vështirë, kaq. Po që i bëshëm. Jo se nuk bëj, po të kishëm sori bëj. Kishe një, do me thënë, dy pytje me kleç, po ato që bëjnë diferencë për të dhjetë. Kishte provim i letë. Kë kishit zgjedhur ju si lëndë? Biologjin. Procesi ishte i rregull. Kisha fizikë italiane. Besoj se ka shkuar shumë mirë. Ku patën mundësi kopimit? Jo, s'kena sanëm fare. Si që ishte psikologi që të arishe shumë i letë. Pytje normale, në qofë se di përgjigjet, e shumë gjithë jeshtë. U kontroluat para se të pa tjere, në 4 testet. Mundësi kopimi? Farë. Me përfundimin e testimit të fundit, Ministria e Arsimit njofton maturantët për shpallin e rezultateve për gjuhën shqipe dhe letërsin, provimi dhënë pa kohë më parë. Përmes një njoftimi në Facebook, Ministria e Arsimit Ogerta Manastirliu njofton të gjithë maturantët që me anë klikimit të linkut publikuar nga qendra e shërbimeve arsimore mund të njihen me notën me të cilën janë vlerësuar. Tashmë maturantët presin të njihen me notat e matematikës, testi dhënë një javë më parë. Restrukturimi i ekonomisë dhe nevoja për një model të ri të saj ishte synimi i një forumi ekspertësh të ekonomisë dhe të biznesit që debatuan me autoritetet për perspektivën e afërt të përmirësimit të saj. Të pakënaqur me ecurinë e drejtësueshme të ekonomisë shqiptare, por me synimin për një perspektivë të re të saj, ekspertë biznesit, përfaqësues qeverisë dhe akademik debatuan në një forum për të gjetur rrugët e reja për përmirësimin e saj. Ne jemi të vetëdijshëm për vështirësitë me të cilat përballen shumë biznese dhe ndonë se indeksi i vitit 2023 jam qam për ekonomi shqiptare gjithashtu të regoj
edhe ai përparime të rëndësishme, problemet e evidentuara si mungesa krahut kualifikuar të punës ndonjëherë, aksesi kufizuar në financim, shqetësimet për mbizotrimin apo jo të ligjit, infrastruktura jo gjithmonë optimale në çdo sens të kësaj fjale, burokracitë apo vonesat në marrëdhënien jo gjithmonë perfekte me administratën publike, fenomeni korrupsionit, e tjerë janë gjitha shqetësime reale që qëndrojnë në majën e agjendës sonë. Në mendimin ekonomik dhe sidomos në rrugët për përmirësimin e sektorëve të ndryshëm të ekonomisë, përplasen shumë alternativa, por disa çështje mbeten për të zgjidhur, pavarësisht forcave politike që kanë pushtetin. Ne këtu kemi monopol me ligj. Dhe monopoli me ligj që ka vrarë konkurrencën, për mua është një problem i jashtëzakonshëm, një problem shumë i madh. Dhe këtu rikthehem pikërisht tek ligjbërja me porosi, këtu rikthehem tek debati ditëve të fundit për dhomat, për një dhomë të tregtisë shtetërore. Në vend që ne të lëvizim nga një shtet i madh që bën çdo gjë, shteti jon fillon dhe merr përsipër funksionin që i takojnë biznesit. I organizuar nga dhoma amerikane e tregtisë dhe revista Monitor, Odi Dritë debatoi për disa nga problematikat kyçe të ekonomisë shqiptare në këtë stad të zhvillimit të saj, dhe sidomos të perspektivës që dëshirojnë aktorë të ndryshëm nga biznesi por dhe nga politika. Pas Deçanit, numri 1 i shtetit shqiptar Bajram Bega ju nderua me titullin qytetar nderi i komunës së Drenasit në Kosovë. Presidenti që ndodhet në një vizitë në Kosovë vizitoi edhe qendrën për promovimin e të drejtave të grave në këtë komunë. Vijoi vizitën e tij në Kosovë dhe në komunën e Drenasit një seancë solemne u mbajt për të. Presidenti të Republikës Bajram Bega ju dha titullin qytetar nderi nga kryetari i kësaj komune Ramiz Ladrovci. Ju shkëlqësi president. Keni shëruar plagët e ushtarëve tonë plagosur Bollas me armikun. Mesin e tyre isha dhe onë, ju çdo ditë po e ngrit një lartë çështën e Kosovës në të gjitha agjendat brenda dhe jashtë vendit. Si qytetari më i ri i komunës së Drenasit, presidenti Bega i përmendi kontributin e madh të dëshmorëve për lirinë e Kosovës, si dhe vlerësoi kontributin e ish-krerëve të UÇK-s që po gjykohen në Hag, për të cilët uroi që të kthehen sa më parë në familjet e tyre. Të doja që të ishin heronjtë e luftës dhe të paqes që sot janë në Hag, që uroj me gjithë shpirt të kthehen sa më pranë familjarëve të tyre, vendit të tyre. Kanë dhënë shumë çka për të arritur në këtë ditë dhe nuk meritojnë të jenë atje. Kështu që dërimi i parë shkon për heronjtë e dëshmorët e luftës dhe heronjtë e paqes që janë në Hag. Ky titull është një motivim i madh për mua dhe një kujtesë se sa e rëndësishme është punojmë së bashku për lartësimin e interesave tona kombëtare. Kryetari i shtetit shqiptar Bajram Begaj vizitoi qendrën për promovimin e të drejtave të grave në këtë komunë, si dhe zhvilloi homazhe në Glana Sell. Poeti dhe publicisti Agim Doçi u ngadha nga jeta në moshën 76 vjeçare, një nga emrat më të vlerësuar nga publiku dhe kritika për krijimtarinë e tij. Nëse flasim për skenën e festivaleve të këngës shqiptare, poeti Agim Doçi ka zënë një vend deri me vargjet e tij në tekstet e këngëve. Kënaqësitë më të mëdha i kam ndjerë kur përfaqësova Shqipërinë në festivalin Europian të parë në Istanbul me Anjezë Shahinin. Poeti dhe tekst shkruesi shumë këngëve të njohur, Agim Doçi, mjeshtër i madh, u nda nga jeta në moshën 76 vjeçare. Prej disa ditësh ai qëndroi në spital në shërbimin e neurologjisë në reanimacion pasi psoi hemoragji cerebrale në tru. Me dekada krijimtari, poeti Agim Doçi mbetet një emër i suksesshëm në skenën e festivaleve të këngës dhe me vargjet e tij ai ka kënduar dashurisë, jetës, adeut, si e duam lumturinë në festivalin e 27 të RTS-s në vitin 1988, kënduar nga Parashivi Simaku, apo Imazhi yt në festivalin e vitit 2003, kënduar nga Anjiza Shahini, Më merr në ëndër, kënduar nga Kesi Tola në festivalin e vitit 2008. Bashkëpunimet e tij në këngë ishin të shumta me kompozitor dhe me këngëtar të njohur, të cilët me vargjet e këngëve të poetit Agim Doçi prezantuan Shqipërinë në skenën e Festivalit Europian të Këngës. Fituesi i mbi 50 çmimeve, veçohet bashkëpunimi me kompozitorin Edmond Xhulale në shumë këngë të festivaleve dhe mbi 100 këngë për luftën e Kosovës, siç është Marshi i UÇK-s, Avritet Pafajësia. Por Agim Doçi do të mbahet mend edhe për disa libra me poezi, si Hajde drume pre, Rrëzuar mbi vetmin, si dhe Rituali kryqëzimit. Kombi jon
e ka historinë shkruar në vargje, në kangë, në epik, në lahut, në iso. Mbrëmjen e Saintes, presidenti amerikan Joe Biden pritet të përballet me rivalin e tij Donald Trump në debatin e parë të këtyre zgjedhjeve presidenciale, një riperballje mes të dyve që pritet në fakt që të jetë shumë ndryshe nga 2020. Presidenti amerikan Joe Biden dhe pararës i tij Donald Trump do të përballen mbrëmjen e Saintes në të parin debat presidencial të këtyre zgjedhjeve, duke shënuar kështu nisjen e një faze të re të garës për shtëpinë e bardhë, ku mbeten më pak se 5 muaj nga këto zgjedhje. Ky debat thyen traditën sepse zhvillohet shumë herë se zakonisht, pasi asnjë nga kandidatët nuk ka pranuar zyrtarisht nominimin e partisë së tij për të qenë kandidati zyrtar në presidenciale dhe vjen me një sër rregullash për të cilët të dy kanë rënë dakord, përfshi edhe mungesën e publikut në sallë. Ky është dhe debati i parë ku secili nga këta kandidat merr pjesë në këtë fushat presidenciale, pasi Biden nuk është sfiduar nga brenda partisë së tij dhe Trump nuk ka marrë pjesë në debatet e kandidatëve republikan. Ndryshe nga herët e tjera, kur njëri nga kandidatët të flasë, mikrofoni tjetrit do të fiket. Nuk do të lejojnë të marrin me vete shënime apo materiale të paraprgatitura, por vetëm një stilo laps, letër dhe një shishe uji. Ka qenë hedhja një monedhe ajo që ka përcaktuar se në podium Biden do të pozicionohet në anën e djathtë të ekranit të teleshikuesve, ndërsa Trump do të mbajë deklaratën përmbyllëse në debatin e parë presidencial mes një presidenti në detyrë dhe një ish presidenti. Përveç çështjeve si ekonomia, imigracioni apo ndihma për Ukrainën, si dhe përqasja ndaj luftës në Gaza, ka gjasa që të dy të flasin për problemet e tyre ligjore. Një muaj më parë Trump u shpall fajtor për 34 akuza në New York. Djali Biden u dënua këtë muaj për probleme në blerjen e një arme dhe në shtator pritet të gjykohet për evazion fiskal. Biden, 81 vjeç, pritet të adresojë shqetësimet për moshën e tij, ndërsa Trump, 78 vjeç, pritet ta kritikojë për aftësitë mendore. Dy persona janë arrestuar në Gjermani pasi akuzohen se kanë shantazhuar familjen e ish-pilotit të Formula 1 Michael Schumacher. Dy persona janë vënur prangat e policisë gjermane pasi dyshohet se kanë shantazhuar familjen e ish-pilotit të Formula 1 Michael Schumacher. Të dyshuarit, babe e birr, kishin kontaktuar përfaqësues të familjes duke pretenduar se zotronin dosje të cilat familja Schumacher nuk do të donte që të bëheshin publike. Për të ndalur publikimin e dosjeve, të dyshuarit kërkuan që t'u pagueshin miliona, u shprehën prokurorët gjerman të çështjes. Të ndaluarit i kishin transferuar familjes Schumacher disa dosje për të treguar se kishin akses në dokumente sensitive. Kampioni 7-herë i botës nuk shpar në publik, që kërpësoj një lëndim të rënd në tru gjatë një aksidenti në 2013 në Alpet franceze. Hetuese gjerman ndërkohë informuan për rastin nga autoritetet e Zvicrës, ku Schumacher ndodhet që nga aksidenti. Fal masave të marra u arrit gjurmimi i shantazhuesve në Gjermani. Dy të dyshuarit u ndaluan nga policia në datën 19 qershor pranë Frankfurtit. Autoritetet bastisën 8 objekte si dhe banesat e tyre ku kanë sekuestruar disa pajisje për ruajtjen e të dhënave. Nëse shpallen fajtor, ata mund të përballen me dënim që shkojnë deri në 5 vite burg. Muajin e shkuar, familja Schumacher fitoi një betejë ligjore ndaj një tabloidi gjerman, që kishte publikuar një intervistë të rreme të krijuar përmes inteligjencës artificiale me ish-pilotin 55 vjeçar. Së fundi do të rikthehemi edhe një herë atmosferës prak ndeshjes me Spanjës dhe Shqipërisë, ku ndajmë dhe vetëm 30 minuta nga nisja e kësaj përballje. Do të shohim në fakt në këto momente atmosferën jo nga Düsseldorfi, por do të lidhemi me kolegun Isa Halili nga Sheshi Skënderbej, aty ku me mira tifoz kuqezim, me mira shqiptar do ta ndjekin këtë përballje. Isa, a mund ta thuash më konkretisht se si paraqitet atmosfera pikërisht në Sheshin Skënderbej dhe a besojnë tifozët aty se do të kualifikohet Shqipëria për në fazën e 1/16-ave? Ju falenderoj, jemi drejt për drejtu në sheshin Skënderbej, atmosfera është spektakolare, fantastike, signifikative. Gjithë shqiptarët janë ndedhur pikërisht në zemër të gjithë shqiptarisë, pikërisht në kryeqytetin e Tiranës, aty ku bashkia e këti qyteti është kujdesur që t'i sjellin të gjalla emocione që vinë nga toka gjermane ku po zhvillohet edicioni 17 i Europianit. Një Shqipëri që do të luajë sot përballë skuadrës së Spanjës, me Spanjën që është 3 herë kampione e Evropës, por që sot nuk ka shumë motive për fituar, sepse pas 2 fitoreve në grupin B, ajo ka fituar matematikisht edhe vendin e parë. Pas krave të vi, ndihmuar edhe nga pamjet që vinë nëpërmjet operatorit ton, mund shikoni atmosferën që paraqitet, ku ngjyrat kuqe zi po dominojnë.
E kuptoj. Ja falenderoj për përcjelljen e këtyre emocioneve nga sheshi i Skënderbej në kryeqytet, e duke shpresuar për adnëruat e rishikues për një rezultat pozitiv të kombëtarës son gjatë përballjes së sotme dhe pse jo për një kualifikim direkt me njerë pasë kësaj ndeshje. Në këtu do të përfundojmë me revistën tonë televizive, bashkë do të takojmë sërish në edicionin e lajmeve të orës 22:30, deri atëherë miru takofshin.